Debat, po jo, zoti Matri. Se Vjosa ka thonë, kurrë si me Vetëvendosjen. Me shoqni mospajtim të vockël me mikun tim të djathtë nga e djathta. Du me thonë që figura unifikuse për president që kish me i pajtu këto grupet, cilat ashiqare janë dalë tash në dritë dillit. Kish me qenë Lutfi Haziri, jo Lumir Abdixhiku, sepse Lumir Abdixhiku me krejt kritika që na me të drejtë ose pa të drejtë nëjherë, ja bojmë, Lumir Abdixhiku nuk ka shku nën cetullat Albin Kurtit, ka pas shansën. Edhe në shkurt nuk ka mujtë se nuk është vonë. Fal, fal. Jo be mentor, për një dy numra nuk kishin mujtë me nalë. Ja, që që. Shiko, në Lidhjen Demokratike mirren vendimet kogjo me një farë demokracie, me një farë shumice, ani pse një, dy, tre, Ama që tash rivaliteti. Ama ato personale i marrin secili vetë vetë. Nëse muj me maru një farë. Unë edhe Lumiri E, mos i pengoni, mos i pengoni ma ato që ta krymë. Ndiqo, problemi është që pesho që mendimi ndryshe pak pju shqetëson. E, Korçën, më thu? Edhe Korçën madje, se ju mësu me nani, ju mësu me nani Lumiri s'bon. E tash ku unë pak pi jepi kredi Lumirit, u halakatë.